Rikthehemi në këtë pjesë të tretë, nderuar teleshikues të maratonës son të pandaltë informative. Një pjesë e godinave të shkatruara nga tërmeti kanë qenë të ndërtuara në shkelje të ligjit. Arkitekti Max Velo thotë se faj kanë gjeologët, projektuesit dhe ndërtuesit. Tërmeti i fuqishëm që goditi vendin mëngjesin e së martës nxori në sipërfaqe një abuzim të tmerrshëm që në Shqipëri vazhdon prej vitesh. Ato të ndërtimeve në shkelje të ligjit apo ndërtuesve makutër që nuk respektojnë standarde teknike për të përfituar padrejtësisht. Ky është ish hotel Miramare tashmë i shkatruar plotësisht. Sipas dokumentave rezulton se kjo ndërtesë ka qenë 4 kate mbi lejen e ndërtimit. Ndërtuesi shkeli ligjin duke thyer lejen me 4 kate. Autoritetet shtetërore që duhet të mbrojnë jetën e qytetarëve mbyllën syt, duke amnistuar shkeljen e ligjit dhe pasojat e kësaj shkelje zinxhir të ligjit rezultuan tragjike, duke marrë disa jetë njerëzish. Pjesa dërmuese e ndërtesave të shkatruara nga tërmeti, të cilat vran njerëz, kanë qenë në thyerje të ligjit ose jashtë standardeve minimale teknike. Është faj me siguri i konstruktorit, është faj i konstruktorit, është faj i projektuesve, nuk ka faj toka. Faj është i specialistëve. Në mos gaboj, ky ishte hoteli i cili kishte një 3 kate të shtuara mbi strukturën e tij. Do me thënë, ne kemi bërë shumë shkelje dhe vazhdojmë të bëjmë shumë shkelje të kodeve të ndërtimit. Dhe nuk është faj i tokës, nuk është faj që duhet të rezistonin. Ai ka shtesë në 3 kate sipër. Ai nuk mbajt themelet janë llogaritur pa ato 3 kate. Se problemi është hoteli me shtesa në zonë e Durrësit, në Tiranë po ndoshta edhe në... Do të thotë që duhet binin të gjitha. Ka shumë, pse këto? Se këto ishin në konditat më ekstreme, më ekstreme, s'kish ku vinte më. Edhe të tjera mund të binin, sepse ne kemi bërë shtesa kot, do më thënë është llogaritur për 5 kate, ai e bën 7. Ky është ish hotel Villa Palma, i ndërtuar në rër aty ku nuk mund të ndërtohet. Dhe pasojat e këtij abuzimi ligjor ishin tragjike. Babëzia për të përfituar më shumë duke ndërtuar në shkelje të ligjit, apo për të kursyer në kosto duke mos përmbushur as standardet minimale teknike, mund të kenë sjellë më shumë para për pronarët dhe ndërtuesit e pangopur, por ato lanë pas një kosto tragjike duke marrë 10 jetë pafajshme njerëzish dhe duke terrorizuar të gjithë Shqipërinë. Kam përshtypjen që pjesa më e madhe e ndërtimeve që janë dëmtuar nga ky tërmet janë problemi i papërgjegjshmërisë. Problemi i papërgjegjshmërisë ndërtuesve që kanë kalu kondicionet e ndërtimit, po edhe që nuk kanë respektuar ato studimet gjeologjike ose edhe gjeologëve që kanë bërë studime shkeleshko. Kjo është një kosto që nuk mund kaloj pa përgjegjësi. Kur nga rënojat e ndërtesave të shembura të nxirret dhe viktima e fundit, atëherë duhet të nisë një aksion i ri. Nxjerrja e përgjegjësive për ata që shkelin ligjin, duke vrarë deri më tani 49 njerëz të pafajshëm. Përgjegjësi që fillon nga ndërtuesit e babëzitur që abuzuan e deri tek zyrtarët e korruptuar dhe të papërgjegjshëm që mbyllën syt përballë kësaj batërdie. Të gjithë këta tashmë duhet japin llogari dhe të përballen me ligjin, për ata që vranë dhe për qindra mijëra të tjerë që sot jetojnë në rrezik brenda ndërtesave që nuk kanë as standardet më minimale të sigurisë. Mirë, do të kemi tani një lidhje të tjetër të drejt për drejt me gazetarin ton Endi Tufa. Ndodhet në qytetin e Durrësit. Të përshëndes Endi, çfarë të reja kemi dhe ku, në çfarë pike ndodhesh në Durrës? Përshëndetje atëherë Monika, ndodhem në Pallatin e Sportit Ramazanjala, ku është bërë një pikë shpërndarje dhe grumbullimi dhe shpërndarje të ndihmave, por për momentin ka patur debate, konflikte mes njerëzve dhe vullnetarëve të cilët i shpërndarën ato dhe për këtë arsye ka ndërhyrë policia siç e shihni pas meje, ku për të qetësuar situatën dhe në një farë mënyrë për të mbajtur rregullin, sepse mënyra e shpërndarjes tyre me sa duket ka qenë në formë kaotike, ashtu si edhe në ditën e djeshme fakt, dhe sigurisht në kushte të tilla ka dhe abuzime, për këtë arsye pas herë kanë patur debate dhe qytetarët me njëri tjetrin për të nxituar kush e kush të marrë më shpejt një pjesë të ndihmës apo ato çka i kanë ofruar vullnetarët pikërisht në këtë pikë grumbullimi. Ndoshta do të kemi mundësinë të kontaktojmë me ndonjë prej qytetarëve të cilët janë në radhë, ka qëndruar zotëri, mund ta tregoni pak, keni kohë që rrini këtu? Mund ta tregoni pak, keni kohë që rrini këtu? Urdhro? Keni kohë që rrini? Gjithë ditën. Asi gjë. Për të marrë jo, po me dorëzuat e letrën e komunës. Ku bëhet në unë dhe çfarë ka ndodhur? Në Durrës. Kemi fëmijë të stresuar. Rrim jashtë në makinë. Ku e keni kaluar natën? Jashtë, te muzeu të Dëshmorëve, afër Dëshmorëve aty.
Po këtu çfarë ju thon, çfarë ka ndodhur? Ja, pra ka rrallë për të dorëzuar ato letër për në ndihmë, në gjë kështu. Çfarë ka aty Endi? Çfarë ndihmash ka? Faleminderit. Çfarë ndihmash shpërndajnë këtu për momentin? Se di fare, shkova atje ke komuna. Mirë, mund të pyesësh një tjetër? Ja, po pyesim ndoshta një qytetar tjetër. Po, mund ta tregoni pak çfarë ndihmash po shpërndajnë këtu? Ti që unë ose ti që për vete, valla. Çfarë është aty? Është mafia ushqime? Po, për familjarë. Por keni kohë që qëndroni këtu në radhë apo? Po kemi, si s'kemi, kush ka nga 2 ditë, kush ka ardhur tash, kanë gjithë. Na i kanë bllokuar procesin, na thonë ikni te pallati i sportit, atje thotë është vetëm grumullim. Te kjo tjeta te stadiumi, atje thotë është pikë grumullimi, këtu është shpërndarje. Pes po bëjnë asnjë gjë. Do të thënë këtu përprisim për ushqime dhe jemi njerëz që na ka ik pallati nga vendi. E kemi bërë edhe dje intervistën në Shkozet Lagja 14 te Raiffeisen Bank, edhe nuk po marrim dot ushqime për të shumë. Për shtrahime as bëhet fjalë. Çfarë ka aty? Çfarë ushqimesh? Mbrëm kemi kaluar te njerëzit tanë, te kushurinë tek kështu. Sa të mirë masa për objektin çfarë do bëjmë. Çfarë ushqimesh për shpërndajnë këtu? Keni pasi kemi shohim festë të ndryshme? Po, këtu kemi pa ushqime për familjarë. Vesh mbathje, badanie, ushqime për ngrënë. Po presim rallë të madhe që s'po futen, nuk e di pse janë bllokuar. Mirë, mund të pyesësh dikë tjetër? Shkojmë diçka më këtej, shohim që ka dhe nëna me fëmijë, zonjë mund ta tregoni pak çfarë është ndodhur. Fakt shumë njerëz nuk e di dhe vetë se për çfarë ndodhen këtu në radhë, kanë zonjë çfarë shpëton? Si tham të gjemi tiket. Kemi ardhë në mund, dima, pra pas për në japin asë gjë, unë jam dhe invalid, është ka ku futëm do të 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 shia, kanë ardhë dima për gjithë, po vetëm për ca që marrin. Se që ka ndodhë, mund nga tërkoni pak? Po qa, ja, tu vra, po të gjithë, unë nuk arritë futëm aty, unë jam e smurë. Po pëse është ndërprej procesi, që ka thëmë? Slerët vesht, ja, politë sa rinë kamë. A mund pyesësh dikë tjetër, që është përgjegjës për këtë pikë? Endi, çfarë po ndodh? Mund futesh dot? Përgjegjësit janë brenda, siç e shihni edhe nëpërmjet pamjeve, janë gjithë forcat e ndërhyrjes shpejt që kanë zënë komplet pjesën e hyrjes, sepse e përmend edhe pak më parë që kishte shtyrje njerëzish të debate. Nuk mund ta çash dot këtë. Sigurisht duhet nuk ka që nuk kalohet aty është e sigurt, po dhe nuk lejojnë që të hysh brenda, sepse kemi provuar edhe më parë aty brenda për të marrë një informacion, sigurisht janë përfaqësues bashkisë ata që duhet përgjigjeshin për këtë situatë, shpesh informacionet janë kaotike dhe nuk është se i t'japin një përgjigje të saktë ashtu siç nuk kanë dhënë dhe këtyre 10 apo 100 qytetarëve që ndodhen këtu në sheshin e Pallatit të Sportit. Kështu që për momentin nuk është se ka ndonjë informacion dhe është vështirë ty është stopuar procesi i shpërndarjes së këtyre ndihmave pikërisht për të qetësuar disi situatën dhe ndoshta për të rifilluar shumë shpejt. Sa pika të shpërndarjes ka në qytetin e Durrësit Endi, si kjo këtu? Kjo është më e madhja dhe për momentin që ka funksionuar që nga mëngjesi, pika e pranë stadiumit është shndruar thjesht në një pikë grumbullimi i ndihmave dhe ashtu siç e përmendën qytetarët është pikërisht Pallati Sportiv Ramazanjale që shërben tashmë për momentin për të shpërndarë. Edhe një sugjerim të fundit. Këto ndihma që grumbullohen atje. A mund të ecësh pak rrotull grumbullit nëse takon ndonjë përgjegjës të kësaj pike për të shpjeguar situatën se çfarë po ndodh? Do të përpiqemi të shohim diçka nëse mund të ketë ndonjë përgjegjës, shohim personazhe të cilët janë me i elekte bashkisë. Zotëri, ju jeni punonjës i bashkisë? Mund ta tregoni pak se si është situata dhe çfarë po ndodh me këtë? Po, patjetër, mund të futesh edhe brenda po desh, ti shohim bashkë. Deri tani nuk ta lejuar, megjithatë s'ka problem, mund të futemi bashkë. Okej, mund ta tregoni çfarë ka ndodhur sepse jemi live në këtë moment që po flasim. Po, ndiqe këtë proces, po. Atëherë, këtu jemi tek Pallati i Sportit. Ky ka qenë një nga pikat e grumbullimit emergjente që bëm. Gjithë kërkesat që sollën vëllezërit ton për te Mund vazhdosh të hysh ne depozituam në për 2-3 pika këtu në Durrës për momentin. Aktualisht brenda ka 95% janë vetëm rroba, të cilat po mundohemi t'i kategorizojmë në mënyra më të ndryshme. Dhe ka jashtëzakonisht shumë pak ushqime, këtu po flasim. Ndërkohë që te rezervat e shtëtit magazinat janë plot. E vetmja gjë është që duhet bëhet e kontrolluar sepse kemi njerëz që po abuzojnë dhe është gjunaf
ky lloj abuzimi nga qytetarë ndryshëm. Ku vinë njerëzit vetëm që janë të autorizuar me vërtetimin nga bashkia? Ne i kemi kërkuar në mënyrë të tillë, po me thënë drejtën ne ja kemi dhënë të gjithë. Kush ka ardhur me kërku, ne i kemi dhënë të gjithë, kupton? Sepse në këtë ditë që duhet të tregojmë sensibilizim, duhet të tregojmë djeshmëri që duhet përfitojnë të gjithë. Kemi lënë dorë të shqiptarëve që ta ndjejnë atë përgjegjësinë sikur të ndjejmë edhe ne, që jemi duke punuar 24 orë non stop për t'i ardhur ndihmë të gjithë. Dhe është turp për shumë veta që vinë dhe abuzojnë me këtë lloj situate. Megjithatë ka patur është dashur dhe ndërhyrja e policisë për qetësuar disi situata. Po patjetër, sepse ne shqiptarët e kemi të pamundur të majmë rrallën. Tani procesi është pezulluar, Rendi, mund t'i thuash atij? Se është pezulluar? Për momentin është i pezulluar për si procesave. Hapi çik derën. Dhe si mund të shpejtohet situata? Njerëzit janë të tensionuar. Po përpiqemi ty brenda sigurisht. Këtu jemi brenda në pikën brenda një nga sallave të pallatit sportit dhe siç e shihni duke 90% e ke vetëm 90% e sipërfaqes është mbuluar me rroba. Kemi kërkuar ndihmë nga vullnetarë të ndryshëm dhe janë duke bërë kategorizimi i mallrave dhe po them edhe herë 95% janë vetëm rroba. Dhe do shihni dhe jashtë dhe kjo është turp me fjalë dhe që me këtë rast bëj edhe sensibilizimin dhe që vedisohen gjithë qytetarët, ndërgjegjësohen gjithë qytetarët, që rrobat pavarësisht që ndoshta nuk mund t'i vinë atyre ose nuk mund t'i vinë, që mos t'i hedhin rrugë, sepse është gjunaf që shpeshherë ndodh që qytetari e merr, qytetari thonjza e merr dhe nuk i pëlqen ajo që ka marrë dhe e flak tutje. Mirë, shumë bukur. Procesi është ndërprer. Çfarë po ndodh? Dhe pastaj ne detyrohemi që atë pjesë normalisht ta marrim sepse kur shef një rrop për tokë nuk mund ta përdori. Kjo është vështirësia e menaxhimit. Për momentin është çfarë është ndërprer situata? Po vinë 40 forca policie, pjesë për siguri e gjithëve, do filloj hyrja sepse kjo çashtu ne do e zbrazim. Ne do e zbrazim që njerëzit të qetësohen dhe të kuptojnë që këtu nuk ka më gjë. Dhe pastaj do bëhet në mënyrë më të mirë organizuar nëpër hotele, nëpër shtëpia, pra në bazë të informacionit që ne do kemi dhe do shkojmë t'ia çojmë me fugona, sepse ne shqiptarët kemi të pamundur të presim që ndajnë sjellin, do të vim vetë e marrim, kur është mundësia më e dhënë pastaj na shklyn, nuk kemi mundësi me menaxhu situatën, ndërkohë që të hidhen gjithë në fyt me marr diçka. Do futen gjithë një nga një me grupe 5-5 vjeçë, do bëhet një kordon, do kalojnë këtu, do marrin çfarë ka, thasët që janë këtu janë thasë të përgatitur. Atje është pjesa ku po përgatitur. Na i tregoj kamera pak çfarë ka, edhe na i përshkruaj zotria. Çka ka ngel njëll, se pjesa tjetër është përnda komplet në fjalë. Secili thasë nga këto ka mund ta tregoni pak a shumë se si ka është miks familjesh, miks, domethënë 3 xhaketa, 3 pantallona, 3 palkpuc, 3 pulovra. Pra çka kemi pas, kemi mundu të kategorizuar çdo thas ka një miks për familje, pra një burr, një grua dhe 2 fëmijë. Dhe në këtë lloj mënyre këto janë rroba që na kanë sjellë. Do të futen këtu brenda, sigurisht shoqërohet edhe me policin. Patjetër, këtë do bëhet kordon që di themi kjo është rruga, ju thjesht do esni, merr ato 2-3 gjëra që keni për të marrë. Për sa kohë do të mbahet kjo qendër shpërndarje grumbullimit dhe shpërndarje? Jo, nuk do ketë më qendër shpërndarje. Këtu është qendër grumbullimi, ne po e shpërndajemi që njerëzit kanë ardhur këtu dhe nuk mund të presim mënyrën e shpërndarjes që ne dorim të bënim. Atëherë ne jemi të detyruar nga presioni i qytetarëve që nuk kanë mundësi që të presin dhe ne të mirë organizohemi. Ta zbrazim pallatin e sport, që nesër pastaj masi të kemi mbaruar se deri nesër kjo do ketë mbaruar, edhe ato janë të qetë edhe ne jemi të qetë për të bërë punën ashtu siç duhet. Të shqetësuar për ushqimet. Do të vijnë nëpër hotele? Normal, nëpër aty ku janë strehuar në bazë qendrave njësive administrative, me njësitë administrative që janë jashtë Durrësit e kemi shumë të lehtë, sepse ja çojmë njësive administrative kamionat dhe fugonat dhe jemi shumë të qetë. Dhe ato i shpërndajnë që ushqime ka boll, ushqime ka plot. Rezervat e shtetit janë plot. Po vazhdojnë si po funksionojnë për shpërndarjen. Po atje furnizohen fugonat dhe ja çojnë njësive administrative. Atje furnizohen fugonat tek rezervat e shtetit dhe ja shpërndajnë njësive administrative. Do të thënë dhe për qytetin e Durrësit funksionon me njësitë administrative. Dhe për qytetin e Durrësit, për njësitë administrative dhe në rastin më tjetër të shohim gjithë sikleti është të bëhet në mënyrë të kontrolluar, sepse nëse ky qendër këtu sjell 500 veta për 1000 veta, të cilët e kanë pamundur të presin dhe thonë pse mos jam unë i parë, pse ti je i parë, pra ne kemi problem pjesën e rrallës, atëherë ne na del situata nga jashtë kontrollit dhe nuk kemi mundësi ta menaxhojmë. Dëshira jonë është janë gjithashtu të paketuara në këtë formë, pra ka një lloj paketimi? Po ushqimet që ne mundohemi në varësi të kërkesave, po ushqimet ka qese mikse, madje pjesë mirë na i kanë sjell mikse vetë në supermarketet në mënyrë mikse, pra një oriz, një makaron, një miell, një sheqer, një kryt, një vaj, një salcë. Por gjithashtu kemi dhe paletat, cilat
në këtë mënyrë, nëpërmjet vullnetarëve, ne do mundohemi ti paketojmë dhe ti bëjmë për të njëjtin gjë. Në varësi të kërkesave që na vijnë nga hotelet, në varësi të kërkesave që na vijnë nga qytetarët, sepse kemi probleme me higjienën, kërkojmë për shembull duam 200 shampo, ti mundohesh ti çosh 200 panko me shampo. Kemi nevojë për pajisje të tjera, pra pampersa për fëmijët apo bibilima të tjerë. Pra në këtë prizëm ne mundohemi të bëjmë këtë lloj menaxhimi varësisht kërkesave. Po duhet kërkesat vijnë nga hotelet, sepse ata hotelet kryesorë që po strehojnë. Nga hotelet, nga njësitë administrative, kanë ardhur pa diskutim dhe nga qytetarë ndryshëm, që deri diku ku kemi parim 20 veta filan vend, po kjo është pjesë pak më e vështirë, jemi munduar që edhe atyre t'ia çojmë. Por abuzohet shumë edhe spekulohet shumë. Shpesh herë ka qelluar unë me makinën time, ja kam çuar një familjari, unë jam në kryetari i bashkisë, ndërkohë që ai personi thotë që shive ai po e merr për familjen e vet. Më kupton? Edhe media thoshte ja shef, ja punonjësi i bashkisë po merr, ndërkohë që ne nuk po marrim. Ndërkohë që unë nga ana tjetër, nëpërmjet një furgoni për shpejtësi, se aq logjistik kemi, jam mundu të jap një zgjidhje me një mjet jo të bashkisë. Pra edhe pjesa informale na e bën punën të vështirë, se shpesh herë ne gjendi përpara presionit që ieri kërkova policisë ndihmo pak, jo thotë nuk prek gjë me dorë, sepse pasi do të shihë policia duke marrë për veten e vet. Është edhe ai në shqetësimin e sipër për ta menaxhuar situatën. Spekulojmë, për të organizuar me rregull dhe qetësi. Fyll pa dera nuk ka. Nuk ketë edhe një punonjës i cili hallëxhish është nga ata vetë, sepse ata janë të tensionuar dhe të emocionuar për shkak edhe të ditëve të ngarkuara plot tragjedi dhe dhimbje nga tërmeti që përfshiu Shqipërinë. Endi Tufa, të përshëndes, jemi live drejt për së drejti nga një pikë e shpërndarjes së ndihmave nga qyteti i Durrësit. Do të kemi mundësi sërish të lidhemi me Endin pak më vonë, por edhe me Alma Demira që po ndjek një tjetër histori atje. Do të shkojmë tani në Kavaj tek Sokol Çobo. Ne ishim pak më parë në lidhje me të, është me një ekspert që po vlerëson pikërisht dëmet e pallateve të dëmtuara në Kavaj. Sokol, edhe një herë të përshëndes. Përshëndetje Monika sërish, në fakt jam me disa ekspert, janë 10-15 ekspert, inxhinier nga të gjitha fushat që po shkojnë në të gjitha këto pallate të dëmtuara. Fillimisht para se të shkoj tek ekspertët, jam me kryetarin e bashkisë, i cili do na thojë pak a shumë situatën e krijuar pas tërmetit në Kavaj. Kryetar, sa pallate janë dëmtuar në Kavaj? Aktualisht jemi me gjithë grupin e ekspertëve. Kemi filluar nga hyra e Kavajës, të gjithë pallatet prapë sot mbarë. Aktualisht kemi mbyllur 4 pallate, ku nuk banojnë. Nuk janë të banuar. Nuk janë të banueshme. Bashkia është e hapur. Personalisht diellën 5 ditës kam marrë familjar kush më vjen në bashki, i akomodoj me kushtet optimale në çdo hotel. Numri im është i hapur, 24 orë, nuk ka fike. Vazhdojmë evidentimin në çdo moment. Ky pallat ku jemi ne aktualisht, ne u futëm brenda, ka banor të cilët futen, vazhdojnë të futen. Është i rrezikshëm. Atëherë pallati tash sa kemi marrë prapë me gjithë specialistët, si shikoni, do ta shikojmë prapë. Për momentin se ky kërkon një specializim më të madh. Sot kemi pas edhe një bisedë telefonike me kryetarin e bashkisë të Leçës dhe të Barit, ku kërkojmë edhe një asistencë që do na sjellin. Nesër vjen kryetari i bashkisë së Leçës, sipas bisedës që kam pasur. Kemi pas edhe me inxhinierin Max Fone, një telefonat, kështu që kërkojmë asistencën që të jetë më e plotë, më e mirë. Unë si bashki sot kam për momentin sot si pabanueshëm, kush pallat, kush e vlerëson ose ky grup, çfarë vlerëson si të pabanueshëm që mos të futet absolutisht asnjë person brenda pallatit? Atëherë grupi evidenton dhe thotë, ky pallat për momentin do mbyllet. Pastaj do ulmi, nuk do futet asnjë person brenda. Absolutisht asnjë person brenda. Përderisa ky pallat ka shëritin e kuq, nuk do të hyj asnjë person brenda. Si të dinë qytetarët mos marrin orën ditë, Sokol, mund ta pyesësh? Përderisa të ndahet, ku do vinë do jetë edhe një detajim më në detaj. Si t'i bindim qytetarët që mos të shkojnë brenda pallatit dhe që mos të marrin orën ditë, secili prej tyre ka jetën aty, ka bërë gjitha kursimet, i kanë orën ditë, kanë pjesë të shtëpisë. Si t'i bindim? Si t'i bindim? Thjesht një thirrje dhe apeli jon vazhdon për ditë, i themi. Përderisa një pallat ka logjik çdo gjë. Përderisa një pallat ka shëritin e kuq, nuk duhet të hyjë njëri. Ky nuk përbën një rrezikshmëri të lartë, se arsyeja është që 2 kolona ka të prekura. Nuk është se puna është që mos bine i tërmet më i madh, se s'është në dorën tonë, dhe të shpëtojmë kokën njerëzish, jetë njerëzish. Monika, jam edhe me një ekspert, e cila do na vlerësoj pak a shumë një nga kolonat e dëmtuara. Atëherë, Sokol, më vonë do të lidhemi së bashku, se vazhdo ndiqe këtë situatë, pra bisedo me ekspertët, sepse ne do të japim tani një lajm të fundit, të trisht. Do të lidhemi me Rudina Muçën, gazetaren ton, e cila do na tregoj historinë e viktimës së 51,
që la pas tragedia e së martës, tërmeti, pra katastrofik që tundi Shqipërinë. Rudina, përshëndes. Përshëndetje Monika, ndodhem në zonën e kombinatit. Shtëpia mbrapa meje në katin e parë është shtëpia e familjes Biqiku, ku vajza Elia Biqikut sapo ndëroi jetë pranë spitalit të traumës. Një ditë më parë, Top Channel ka marrë dhe prononcimin e babait të saj, ku komunikoi gjithashtu dhe me nënën Rozetën dhe motrën Sabinën, të cilat këto dy të fundit nuk e dini se si është gjendja shëndetësore e Jessicës. Nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga mjekët italian u tentua që Jessica të çohej drejt shtetit italian, por duke qenë se gjendja e saj shëndetësore ishte tepër e rënduar ku në 2 ditë qëndroi në koma, nuk mund të përballonte dot udhëtimin. Ndërsa sot, në mëngjes, sapo tani morëm lajmin që ajo ndroi jetë. Top Channel disa minuta më parë bisedoi me babain e Jessicës, ku do vinin pranë shtëpisë për të parë se çfarë ka shkaktuar tërmeti i tmerrshëm këtu. Tërmeti i tmerrshëm që i mori dhe jetën e vajzës. Ai kishte shpresë se vajza do të bëhej mirë, ndërsa nëna dhe motra e saj luteshin për një stre, pasi thonin nuk kemi ku të jetojmë, pa e ditur se si është gjendja reale shëndetësore e 20 vjeçares nga kombinati, Jessica Biqiku, e cila fatkeqësisht nuk mund ta përballonte, nuk e përballoi dot këtë tërmet. Sipas burimeve thonë që Jessica ka marrë goditje në kokë, pasi një pjesë e parvazit të dritarës apo një pjesë suvaje i ka rënë mbrapa në pjesën e trurit. Versionet janë të ndryshme, pa aq sa kemi pasur kontakt nga babai dhe familjarët e tjerë, të cilën nëse kolegu ynë Ardian Qosja na ndihmon, të afërmit apo komshinjt janë duke i qajtur pas u morën këtë lajm të hidhëruar. Po, Rudina, para 3 ditësh, pra në ditën e dytë të tërmetit i raportove për Jessicën e ndjerë, që tashmë është kthyer në viktimën e 51 të kësaj tragjedie, ndërkohë kishe pranë edhe babain i cili bënte thirrje dhe apel për strehim, edhe nënën sigurisht që bëri thirrje për ndihmë dhe streh, ndërkohë tragjedia më e rëndë ishte kjo, pra humbja e jetës së vajzës së tyre që... Monika, të them një detaj të lutem? Patjetër. Në momentin që sapo telefonova babain e Jessicës, i tham që do të vijmë pranë shtëpisë të shohim se ç'gjendje ishte, që ai të bënte apelin e radhës pasi bëri apelin që vajza të dërgojë për mjekim në Itali. Apeli ishte për shtëpinë, për banesën. E mora në telefon, thash jam afër zonës ku ju banoni, më tha më morën telefon nga spitali ushtarak me urgjent duhet shkoj atje, inshallah do zoti po ma çojnë vajzën në Itali, inshallah marr ndonjë lajm të mirë. Por ja që realiteti ishte ndryshe. Më pas më tha për shkoj Kormos, pasi vajza ndroi jetë. Ndërkohë ata se kishin menduar kur që do jetonin të tragjedi të rënd, ai shpresonte që të siguronte streh dhe më pas të kërkonte edhe një mjekim të specializuar në Itali, duke lënë mënjan pikërisht këtë ngjarje të rënd që ndodhi sot. Jessica Biqiku është viktima 51 e kësaj tragjedie të rëndë që përfshiu Shqipërinë. Rudina. Nëna e Jessicës, zonja Rozeta dhe motra e saj Sabina, po më thoshe, nuk e di pse, po vetëm ne treja u lënduam, ne 3 zonjat e shtëpisë. Zotëria fal Zotit ishte mirë, po edhe ato dyja janë mirë. Kërkonte vazhdimisht të vizitonte vajzën, edhe në një moment më tha, më kam premtuar që do ta shoh sot. Pa ditur se cila ishte gjendja e saj reale shëndetësore. Duke menduar që telefonata mos përjetonte ndonjë shok psikologjik. Duke menduar që telefonata që erdhi nga spitali do të ishte për një burim drejt Italisë, pra më të specializuar dhe pa menduar fare dhe pa imagjinuar se do të merrte vesh sot lajmi në rënd. Çfarë sheh aty afër? Shpresa e një prindëri. Po sigurisht, deri në çastet e fundit. Siç e shikoni janë vendosur shiritat janë vendosur shiritat pasi ky pallat ka rezultuar i pa banueshëm. Janë të gjithë banorët e pallatit. Në një kontakt me ta më thanë që ne kemi fjetur jashtë ose tek të afërmit e tjerë, ndoshta edhe jashtë Tiranës, disa prej tyre edhe në makina kanë kaluar natën, duke mos pasur një alternativë tjetër. Siç e shikoni tek shtëpia e Jessicës kemi një të çarë sipër dritares. Mund ta fokusoj kamera, të lutem?
Cila është dritarja? Po, ajo lartë. Po, Ja, ku është dritarja, e qarja? kati parë, shtëpia Gjesikës, banesa numër 7. Po më thënë krahë të ri pallati, kolegu ju Ardian Qosja po e fokuson? Si që shikoni pallati ka krisje, ndërkohë kalojnë nga ana tjetër e pallatit, për duke qenë se pallati është edhe i pasuvatuar, nuk është se krisjet janë edhe shumë të dukshme. Ke mund të mësosh në çfarë viti është ndërtuar ky pallat, Rudina? Sa ra dole me herë ato. Ato kohë shkëputa dhe ajo lartë. Po. Dhe pa mos që ajo shkreta ra më këtu. Jessica dhe Gjaku akoma e ka prit këtu. E deri ke rruga, bërtisë e ballë vetë, bërtisë më të madhe. Dhe unë ndalova makina që hypen ato të gjë. Një komshiu këtu lartë e ndihmoj. Dhe ishte një nuk e di, në Ollimës. Këto pallate janë pa kolona, apo jo, Rudina? Në vitin 1950, 60 janë ndërtuara? Nëse ti dëgjosh ishte më aty, ke rruga. Ju jetoni në këtë pallat? Ke ky pallat këtu. Kur është ndërtuar ky pallat? Në 73. Ka kolona ky pallat? Edhe më thënë drejtën, 24 vjetë kam këtu, se di. Ai që ka ndërtuar këtë është në Itali. Ka qenë, ai thotë është shumë me kolona me gjitha, po nuk e besoj. Ju ku po jetoni tani, pasi ky pallat ka dalë i pabanueshëm? Erdhi dhe kryeministri, erdhi dhe ai tjetri i bashkisë. Ai tha do sjell një nga ato si quhen ato ta shohim. Inxhinier. Kanë rinë thotë dhe do të sjell. Dhe ende nuk kanë ardhur që ta. U bë gati 3-4 orë që ka ardhur kryeministri dhe ai. Mund na fuse pak në shtëpinë tuaj, ju lutem të shohim se ku i keni pësuar krisjet. Jam një banor të zonës së kombinatit. Jemi në lagjen e Gjesikës, Jessica Biçikut, nderuar televizikues, është shënuar viktima e 51 e kësaj tragjedie. Vajza 21 vjeçare humbi jetën. Sot nuk kanë mundur dot të mbijetoj plagëve të rënda që ka marrë prej shëmbjes së një suvaje të rëndë pranë krevatit ku ajo shtrihej. Në Tiranë janë cilësuar 2000 banesa të pabanueshme. Rudina është duke shoqëruar një banor të zonës ish kombinatit për të parë nga afër edhe ai ndërtesën e tij. Kombinati është cilësuar si një lagje e cila ka marrë dëmet më të mëdha. Janë shënuar edhe te fresku disa pallate. Duhet të parë, e deri lart fare. Monika, mund ta intervistosh zotrin? Mikrofonin tek zotria, Rudina. Po. Nuk dëgjohet, të lutem. Shive atje. Krisjet e pallatit. Zotrin, lutem, ecni para me mua që do të marrim dhe audion, që do dëgjoni në studio. Jemi në katin e parë, Monika, të pallatit të Gjesikës. Kjo është hyrja e apartamentit? Jo. Është nga krau tjetër. Krau tjetër, jo, po ne pas ju tha që të shkoni ke shtëpia ime. Siç e shikoni, ka krisje gjithandej. Ky është një pallat i ndërtuar në vitin 1973 sipas zotrisë. Nuk e di tani. Po, sipas zotrisë po. Dhe nëse është me kolona apo jo, zotria nuk e di dhe një gjë të tillë nuk mund ta themi. Rudina, po pash disa banorë që qarkullonin aty, pse janë ende aty ata? Pasi morin lajmin e hidhur disa për tyre dhe Tikës, disa për tyre më thanë morën ditë dhe dalim më shpejt. Nga pamjet, tavani, muret, plakat që kanë lëvizur, të lutem duke qartë pamjet që vinë nga kamera jonë, Rudina mund të përshëndes në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga zona ish kombinatit, pikërisht nga pallati që shkaktoi dhe viktimën e 51 të kësaj tragjedie katastrofike që përfshirë Shqipërinë. Do të kemi një lidhje tjetër së bashku. Alma, të përshëndes, Alma Demira është duke na pritur nga qyteti i Durrësit. Alma, të përshëndes dhe njerë çfarë janë zhvillimet më të fundit aty. Në fakt, unë ndodhem në gjimnazin Leonik Tomeo, ku nga njëra anë presin banor për të marrë ndihma për të i hekurave, por nga ana tjetër janë bërë gati një grup i madh qytetarësh nga Durrësi, të cilët kërkojnë të largohen drejt Kosovës, pasi shtëpitë e tyre janë dëmtuar plotësisht. Zonjë, më fal, pse do iknin në Kosovë? Do ikim se janë shtëpi të pabanueshme. Ku banoni ju konkret?
Është shëmbur e gjithë shtëpia apo ka? Është shëmbur e plasarit, prishme, krejt. Nuk rrihet ta. Sa mendoni që do rini në Kosovë dhe derisa qetësohet gjendja. Derisa qetësohet gjendja. Çfarë mendoni me qetësim të gjendjes, ku shtëpia juaj është e pabanueshme? E pabanueshme derisa shtetit në vej dorë të riparohet apo të qetësohet gjendja diçka që mos kemi. Sa persona jeni? Vetë i dytë. Ju jeni vetëm burrë grua. Ndërkohë kam këtu një grup të madh banorësh, të cilët janë me fëmijë që kërkojnë sponsorim. Përshëndetje. Mendoni se do gjeni stre? Në Kosovë. Keni të afërmtuarit apo? Jo, asnjë nuk kemi në Kosovë. Si po ikni? Si po ikni? Ikim sepse nuk kemi as tre as i lloj gjoje. Zonjë, ju po organizoni zhvendosjen e këtyre banorëve. Kush i pret atje, si do të shkojnë në Kosovë? Unë quhem Naime Gjëngeca, jam punojse e Bashkisë Tiranës dhe me drejtat e njerëzit. Kemi një organizatë që ndihmojmë shumë njerëz që janë me paralizuar tjera. Por si keni përzgjedhur, pasi mund të ketë edhe banorë që kërkojnë të abuzojnë, pra a janë konkretisht këta që ata janë dëmtuar? Këto do ja të sqaroj aty dhe gjithëve që janë këtu, se debatet janë bën përgjithësi që çdo familje që ne kemi regjistruar këtë listë, ai kena çu te Bashkia e Durrësit tek nën kryetaria, i ka verifikuar dhe nën kryetaria ka njoftuar direkt ministrin e transportit që po bën transportin e këtyre familjeve. Janë 56 veta. Gjithë janë familje 5 vjet, 7 vjet, që do të marrin secilin e lip janë nga hyrjen e vet. Biznesmeni Selimi, që ka qenë mik i familjes dhe ka marrë përsipër deri 300 veta me i majt, me gjitha shpenzimet e veta. Këto janë familje, 5 deri 7 pjesëtar. Pra janë familje që vërtet janë të dëmtuara. Dhe kryetaria bashkisë e ka verifikuar, e ka çuar dokumentat e ministri dhe e kanë miratuar dhe ministri ka çuar makinën që po pret me ardh. Po ministri ka komunikuar direkt me biznesmenin që po i pret këta njerëz me i sistemua. Sa po fola me ministrin edhe njëkohësisht ne kemi 4 ditë që ndihmojmë këtë popullin e Durrësit dhe gjithë kush ka dalë. Okej, sa autobus pritet të mbrin tani? Sa autokolonën me ndihmë para 2 ditësh? Dihet janë bërë evidente zonë. Vetëm një autobus që po na nis ministri biles sa po mbrin autobusi që të nisim këto banorë brenda mundësive tona, bamirësi, nën shoqatës. Ka banorë tjerë që janë ofruar që kërkojnë të zhvendosur. Kjo është një problem. Shumë se 50 apo jo? Neve i kena 56 veta këtu. Këtu ka shumë banorë që kërkojnë më ardh, se e din që ajo oferta e Lipjanit të ndër ofertat më të mira më, secili do të jenë në shtëpinë e vet, por kjo është problem se njerëzit doin shumë për të ardhur. Ne nuk kena mundësi vetëm kaq me majt. Kaq do sistemojmë neve. Edhe nuk mund t'i marrim pa karta identiteti. Dhe janë njerëz. Çdo gjë në konform, ju doni të shkoni? Po, do shkojnë se ma shem plakat, aty dhe muri e plasarit, po harrova me mon foto. Duke ik. Unë s'kam flet, unë kam fletëm lokal. Nuk ju pranojnë për t'ikur? Urdhë? Nuk ju pranojnë për t'ikur tani? Nuk më pranojnë. Unë kam fletëm lokal. Më karrike, më shkotë të tortur. Më kam fletëm. Sa veta jeni tani? Veta, unë jam si jetoj vetëm. Jetoni vetëm. Po, çfarë pra, ka banorë, të gjithë banorë që do ikin janë verifikuar nga Bashkia e Durrësit, Monika, janë verifikuar në terren që shtëpitë e tyre janë dëmtuar. Familjet që 56 familjet që janë duke u nisur drejt Kosovës. Po, Monika, unë do spostohem në palestrën e shkollës, po? Unë do spostohem në palestrën e shkollës ku janë strehuar disa familje. Ndërkohë që ti po spostohesh në palestrën e shkollës, ne jemi në anën tjetër të ekranit në lidhje të drejt për drejt me Bubqin, siç dhe e paralajmëroi kryeministri i vendit Edi Rama, ndodhet në një vizitë atje me banorët e pastret tashmë dhe të dëmtuar nga tërmeti i Smartës. E dëgjoj. Një çadër pranë shtëpisë. Po jo, është edhe që e kontrollojmë dhe arrestin me normalitet atë periudhën e rikonstruksionit. Ajo që ne do bëjmë është që të vendosim të gjitha çadrat, domethënë çadrat e momentit para ato do t'i heqim, se ato nuk janë për të nejtë aty me muj. Kanë filluar të vinë çadrat të standardeve si duhet, çadra me termoizolim që mos kesh as topë, as shi, as ujë. Çadra me ndryshim brenda, që jesh normal. Por deri këtë ditë jeni në plasmas. Është deri sot. Pjesë. Jo, kuptoj se është ai nuk duhet të ngacmoj, po 8 vet i çun për botën tjetër. Jo, se ka keq. Një minutë, po ta them për keq më keq. Pra, është dita që po varrosin të vdekurit akoma. Kështu që ndërkohë po mundohen të sistemojnë gjithë. Po të ishte për në hotel për ju, e kishim mbyllur këtë punë, po tash nuk po ju them fare për hotel se e di situatën në zonat që janë më të thella dhe ku është jeta e lidhur me tokën, me gjën e gjallë, me gjitha, është me u marrë tash me u çun në hotel edhe çfarë do bënin në hotel. Nuk rrim gjithë në hotel. Janë ata që janë kanë afër hotelit, kurse ne jemi fshat doli fshat. Pra, pikërisht. I ka qenë të lidhur. Pikërisht atë po them. Prandaj gjëja tani është, prandaj erdha vetë i shoh gjonat, është që
Në çdo shtëpi, siç e doni ju, keni çadër aty anash. Një gjë që ju kërkoj unë është vetëm pak durim. Nuk po ju them duroni edhe një muaj për këtë punë, unë po them disa ditë. Disa ditë. Nuk boja kryeminist. Hajde se pas kemi njerën së punoj. Nuk është puna si më kënthy pjata e filxana. As tapsia. Të është puna që më ka shumë shtëpia. Nuk kam këtë rri, kam mamën e kam smun, jemi dhe më thanë, nuk jemi një, po vje për filxana, as për diçka tjetër. Nuk kemi qatë, kemi një të më mërëm ki pro qatë, dhe fut me qatë dhe që ndodhi. Ti hedha rekilin të kapi e peshk, një plan mujë mrenda. Kapi gjë? Balxan. Balxani besej... Mëse kam balxani. Po. Filxana as për fjata. Edhe në shaka do e bëjmë. Po mirë. Në shaka do e bëjmë. Po të gjithë shofë s'karikum. Në vëtë me i këtem. Të shi, bletë shpile. Se për këtë puka marë. Se po mos kështë ndodhë kjo, do kishe taksirati nuk kishe ftyrën time ka gjafër. Do kishe përpara në televizor, do më shashe dhe thoshe ik me legend, edhe dhe ishe ratë. Të shi unë të edhe afer taksirati e kemë shifë mu këtu të shi. Do t'i regulojmë të gjitha. Vetëm bëj që i durim. Bëj që i durim. Bëj që i durim. Kur të vje uj me peshkun atje, në që tjerve ju ka morë jetën. Po, ka dhe me të keshë. Dëgjoj që, se nuk kanë kalu as 5 muj, as 5 vjetë. Pak ditja. Ta shti ne nuk jemi, edhe Amerika që është shteti më i madh, edhe që ka fuqi më të madhe, i ndodhë uragani, edhe nuk i fut do të gjithë në çadër për i herë me aditës. I duhen ca ditë. Amerika. Po jo, në rregull. Se ti ndole ke filxoni. Shef filxoni. Po, se mos me kara ujti. Së më mori më përpytje që kam këllë për ushime, unë nuk do ushime. Unë e fshatar, jam një pule, kam një vezën ose do haj pulet. Dëgjoj. Po është puna tani të kemi një stre. Po për këtë ka marrë tashi çfarë do? Do të marrë do ta vej unë të vej trupin. Po jo, se po rrobë kemi. Po pra për këtë ka marrë. Jo, të rrik shumë unë. Jo. Për këtë ka marrë, por e them kaq. Shikoj që mos të nuk është vetëm shtëpi me prishur, se ka shumë tjera. Po tash për këtë punë ka marrë, për çka ka marrë? Ti e ke çadrën, apo jo? E kam çadrën, po... E ke çadrën? Një pa mujë se të me mëgjesë. Po, pa tjetër, po, tani të është e vërteta, si ka të tjerë që nuk në gjithë. Dashi në prunë çadrën e mbrojtëm dhe shikoja unë po lëvizja që thash tërmet, po ishte ujti. Nuk po gjithë për ditë. Kemi çati bëjmë, po çadrët kanë dhe po vinë dhe të tjerë. Po them se nuk kam nevojë për ushqime, kam nevojë për stres. Tani për tani me nuk kam ushqime. Vajnë të harroje kush jam unë, harroje me këje ti, nuk jemi për këtë punë këta. Mos më për cilë të shi ato... Nuk e më si partijës. Për cilë të kuptojnë që partijë e ti, po ti ma e partijin me shnet, por nësi ka të ke shnetin, se unë të kuptoj që partijë e ti, që për mënyrë si ma fjalime, pastaj të në fund nuk e kam për veten time, për kam për këta tjere, se merri ujë, të ludëm ashtë. Lezi, do kesh ko prapë të më shash të mojtë bërë qatë. Jo, nuk diskutohet jo. Shi, sa të shbo mjekra të pritit i kjo. S'kam lek të presi. Nuk iki, do të bëjmë gjitha bashkë. Jam shumë e kënaqur që alë në gara, që të kompoj hem në Serenona, 70 vjeqë, më shumë e kënaqme. Që e poshë je kërëministrin këto, në këtë vend. Një, e në më Serenona ka i halë, ju ka shimë shpi, jem 7 dhoma, jem 7 vetë për jashtë. Kam 3 gocët të qunit për jashtë, i kam qurë për katon për laqë. Në plak e plak, djali më grishi, atë pa letra për jam. Unë jam me plak e plak për jashtë, për shpirtin e nëndës, ka 5 ditë pa qadër, pa plasmas me ditë shiut. Të shte, nuk ka nevojë më pru mua qadrë në skase, nuk jem vetëm unë. Jenë me mija shpejsi, një ka në disë fatë e kike. Kur të ketë shteti, më pru qadrë. Jo, kur të ketë shteti. Kjo se nuk e ka, du t'i hynë anë bëjsh e në t'gjë qadrë. Më digjo pa të sëmë. Si me s'mune së përshë. Hajde kusha i nekrosh, kujet. Higo i maroj punaj. Me ne të më fëllë me gjithë se sa rëbë janë këto të 3 mundë. Jo, s'ka problem. Shiko, e para punës
Unë kam marrë pikërisht tu sepse unë e di shumë mirë që ju këtu e keni të lidh jetën me tokën aty. Se nëna rrim bryt karini të djafër shkafonës me ti stutit. Kështu që unë s'mund t'ju them do të hajde t'ju çojmë për hotele juve, se është mohabet kot. Ose të shkojmë hotel gjallë. Po pra, në rregull. Po ta them. Jo më jo për të vdek, larg qoftë. Jo jam të vdek, po them se jam e smundme, ne 3 kilometra. Larg qoftë po them. Për mua ty të marrim në hotel ne të marrim me mjek, me ilaçe, me gjitha. Nisë po. Du me vdek, vetëm për kalamet. Mos ma prish shefin atë. Jo për kalamet. Mos ma kujto vdekjen prapë tash, ama ti. Na le tash na vdekje. Po vdekje kemi këtu. Jo. Prandaj do bëjmë Prandaj do t'i vejmë çdo kujt strehën në dispozicion. Pra, çadrat që të mund të keni çadrën dhe jo çadrat që kanë ato që fusin ujë, sepse ato janë për momentin e parë të emergjencës, tashti po bim gjithë çadrat me standarde që të jenë me termoizolim, me ndriçim, me na ta them nëna mi se te drejt nuk të punë ke fjalime. Sem plagë vjetë. Na jena mi vjen keq se jam ngryt tani pa shtëpi. Pa rrugë. Shtëpi ta bëj dot ta bëj. Jo, nuk e bëj në shtëpi. Jo do ta bëj shtëpi. Po ta bëj dot më herë. S'kena rrugë, ja, nuk e bëj. Tash edhe për rrugën nuk fus do flasim. Jo, nuk kena as shkollë afër, as farmaci. Veç me hec kamë zë. Po çfarë bëj unë? Bëj shkollën në farmaci. Jo, prit një minutë, ti bëj gjithë tash. Tash e para të sigurojmë çadrën. Se çadrën kërkohet. Kështu kemi jena vjen keq pa ram, jena vjen keq si makinë zemë kena. Nuk i makinë kena. Luguritë këtë të çoni të vjetë. Unë çfarë do nga unë? Ma thuj çfarë do nga unë? Unë për zotin, kërkoj zemër vetë çadrën i kem. Po pra rregull, pra këtë po them në rregull. E ne faleminderit që të pash, u pash 100 vjeç, e të jetë puna marr gjithë jetën. Inshallah ta kam prishur unë keq unë këtu nga vërsi gogol. Jo. Te u pash 100 vjeç që ka ardhur. Kjo është gjë që do bëjmë. Prandaj i çik durim. Këtu unë mora edhe raportin. E di që një pjesë janë sistemu, një pjesë janë akoma të pa sistemu. Do me thënë keni çadrat lodhura që do t'i zëvendësojmë dhe do t'i bëjmë gjitha në pak ditë kjo i punë do jetë në rregull. Nga kjo anë, pra në rregull me çadrat. Pastaj do bëjmë, a mund të keqen t'ja them dhe këtyre tjerë se me ty. Pastaj do bëjmë, paralelisht, jo pastaj, do bëjmë gjithë inventarin e shtëpive, kush ka nevojë për ndihmë për tu rregullu, kush e ka të shem me komplet, ka të shem me komplet shtëpia? Apo janë 3 që janë rrafsh. Do ta ndërtojmë komplet. Kështu që, por kjo punë ju e dini, se juve punoni me tokën. Nëse ka një burr këtu që e hudh farën sot, edhe e merr mallin sot, të vi këtu, edhe unë do i dorëzoj çelësat e u bëj shtëpitë sot. Ju e dini shumë mirë. Do udhësh farën, do fillosh ti bësh zmedin etj. Pra do konave. Edhe shtëpitë që keni bë, e dini shumë mirë që nuk e keni bë ju shtëpitë tuaja. Si keni bë as për i ditë, as për i muaj. Se nuk do bëjmë kasolle që ti shemi era. Do bëjmë shtëpi. Kështu që vetëm na jepni kohë, keni durim. Kur t'ju vinë majtë hunës më shani mu, kujdes mos thyni televizorit, për mu, ose inshallah e thyni televizorit të më shanë mu, që mos shifni mo televizor, se i lujtën menë që televizor. Si jam vetëm unë, jo, është dhe tërmeti fajtor, nuk jam vetëm unë. Fajtori në tërmë në ndërishën e kënej, partisën e kënë dheqë. Po qëfar? Unë jem njëri pa shkollë. Zdi unë t'ju pajtoj juve tje. Një gjo, mos të hapë. Jo, i plake vjetër ka pëson kështu fjallë urë popullore. Kur Shqipëria grinet atje, popli del fajtë. Të lutëm. Tërmeti për ne ka Fini që ti të në botërën. Unë im demokrat, e kam zemën demokrat, një jes ka marrë me të sërgjamin, asë nuk bim me të sërgjamin. Një demokrat i e kuptova nga largun, po... Unë tu i makinë zhavat, hullët atje, mu me helikopter, jem babjesh. Më një vlaj, ti kesh me jetë... Unë pa shkollë, ti t'ju pajtoj unë juve atje, të pasir bota, Turbidias, për gjithë parti. Po mos më bëjt është i politikë. Në rënu shpijet kret, ja kam bëha zotit halal shpijet si në rënu. Shpijet i në rënu. O, gjatë, qa është turp? Turp që të rëzoj shpijet në tërmeti? Po qa është turp? Ta shim letë vazhdojnë. Dhe ta shim po të temi gjo. Ta shisa tërmeti, ka 30 mësme puj makinë zhavar. Me qëti që të kaj me tisa, jem babjush. Gjash, do me folj. Shtu mu zonë, ja. Folj. Jo, me zonë me mu, s'ke shanë. Nuk e shanë zhjesh do të.
Unë zije me ata. S'ka marrë herë ta xhami. Unë zije me ata që ta mush me Unë jam avokat në shpirt pasë. Po e pash me pash. Duj makinë zhavar. Ambulancën du. Na pa që ta shpisi ka rënë Tërmeti, zotit i kanë bëu hava. Shtu me kaja, si të ministri. Ja. Po nuk ka rëndësi me demokratja, i duket që është demokrat, sa ka për me e thonë, gjojtë. Ti njëre para punës, pajtohu me komshit e tuje, se jam i sigur që ti me komshit zihesh, jam i sigur e parë. Pra, sepse kjo që ndodh atje ke ne, nuk është se ndodh ke ne 1 minutë. Të shte kena hasë bashkë ne. 1 minutë. Se në të të zëheshtë të donë zemë, 1 minutë. Po të më lisë në tasë. Do lesh, me të neshëm zenë gjithë. O më lej. Neshëm nuk e do. Jam i neshëm, o. Droga një seksi, ty këta i të bonomin që. Jam i neshëm. Edhe një më të po i neshëm. I neshëm jam, regu. Unë i neshëm. Jo, ty se diskutoj farë një neshëm. Ti e pat në drejtim nga bumë, ti e për neshëm të diskutoj. I pason të shtelu, si meru me më më shmi. S'ma më qëqata ala. Një e një se po lejme se s'ka problem, nuk ka problem. Nuk ka problem. Po të shi, a i të pak të më po thot me tokën, ti më dhe mu, shpot mla zoti kot këtu. Të shi, të duk. Ti dhe mla zoti kot, pra, a i të pak të na. Flasëm i tjere të shqipët më mbretën. Me djallë që ke thonë televizor, ke lje një he për zdyti, po nuk tjetë të ti majsh. Vetëm të më gjemë sonë të tjesi, gjithë natën? Me djallë që ke thonë të shqipët, për shpëj matë mene si kini pas, mund shme majtë që fjallë të, je i malë. O gjaqë, të ludëm. Ka thamë me gjithë zemë. Të ludëm. Si jena këshon për të ludëm. Faleminderit që më thej që të dukemi ndershëm, kjo është e para. Kjo garancia e ti mu, jo më dukesh, po për mu je i ndershëm. Unë të dukem. Shkëja shtetë, s'kam shku në herë. Me ma falë, shkë, du me prunë këtu. 1 minutë. 1 minutë. Ta shti, një gjë do të bimë dakord bashkë. Ti demokrat, unë demokrat dhe socialist bashkë. 1 minutë pra. Po, drejtare në datës ta kam thellë me kazim. Po 1 minutë. Si me ta thellë. Nuk bëj luftë. Po pse nuk ne ta marrë? Nuk paqe. Po më falë. Pse ne ta marrë? Mare. Dhe më të flasi për fshatin e Po të flas për po flas ta gjën gjithë. Po ta gjën gjithë. Të thash. Po që më gjejnë ata të gjejnë. Po dakord tash se cili mendon që çfarë thot vetes gjëra më rëndësishme. Dhe nuk shumë duket vetes kur them gjëra më të rëndësishme. Po të paktën kur flet njëri ta dëgjojnë. Edhe nuk shumë duket kur them gjëra më të rëndësishme. Po. Edhe këti edhe ty edhe të gjithë, po mos ndërprisni njëri tjetrin. Tash ti. E para punës është që ne të sistemojmë secilin në çadra si duhet. Jo, nuk është rreziku, kjo është nevoja. Mos shif rrezik ke nevoja. Shif nevojë dhe bashkërisht jemi dakord. Dhe faktikisht kjo gjë do zgjidhet brenda pak kohe, 2-3 ditë, jo 2-3 muaj. Tek e më dorë. Leven ju keni leven. Po një gjojë pra një gjojë. O gjallë, di kush është ndryshimi midis kesh me çap punon ti, më thuj një vegël që punon ti. Kena paguaj taksat ti. Më thuj mirë, me taksa që ke paguaj taksat ti. Shkep. Po pa shoh. Shkemi shoh, taksat e paguaj. Lutem, më dëgjoj. Me çap punon. Ka dhe njerëz tjerë. Çfarë, më thuj një mjet që punon. Po të tregoj. Më thuj një mjet. Ta tham gjati s'kam. Më thuj një mjet që punon, me çap punon. Unë kam vetëm një zat. Që 15 kilometra kohë, kanë në popën, shumë në loshë, që më gëllmajt me bu. Më rregull, atëre... Gjithë që ki popën i ka pagu taksa. Më mblema ta marroj, mëse më të shpena mu. Atëre, më le ta marroj, pra se mos ma qonë mua bedin me ndjetë. Ase me shkollë. Ka përën gjithë njërë të hecë. Mblema të flasë. Me shkollë, se më shmenesht e me shkollë. Jo, një sekund, po ta marroj pra. Pra, tim dhe mu, gjitha... Zoni të ndihmë ndërruar të shikues kryeministrin Edi Rama, i cili në këto momente ka disa minuta që po bisedon me banorët e Bufqit, siç dhe e parashikoi, duket që ai ka tensionuar pak situatën gjatë bisedës me të, duke i premtuar atyre fillimisht çadrën dhe më pas disa ditë durim për të përfunduar etapën e dytë të strehimit të banorëve. Tani do shkojmë në Durrës me Alma Demire, gazetaren ton, pranë ka kryebashkiaken e Durrësit, zonjën Valbona Sako. Po, Alma.
Po Monika, le të t'i bëjmë disa pyetje kryetarës bashkisë lidhje me dëmet që janë në qytetin e Durrësit, nëse i keni tashmë të qarta evidencat për sa i përket dëmeve të pallateve, banesave private, cila është situata në Durrës, zonja Sako? Kur bëni pyetjen evidenca, dua t'ju sqaroj një gjë. E para është e rëndësishme që sot jemi në kushtet e evidentimit. Pra çdo ditë rritet numri i apartamenteve, i ndërtesave, të cilat evidentohen si të pabanueshme, pra në 3 kategori të pabanueshme. Çfarë situata kemi? Aktualisht kemi 17 godina të pabanueshme, të cilat janë në projekt nga IKMT-ja qendrore për t'u shëmbur, të cilat janë kufizuar me shirit dhe që ruhen nga policia për të mos hyrë qytetarët. Kemi rreth 100 banesa, të cilat deri më sot janë evidentuar si të pabanueshme dhe në ditën në vijim do bëhet një inspektim i veçantë për secilën prej tyre për të parë në çfarë niveli jemi, të pabanueshme, për riparim dhe deri në ç'pik janë. Aktualisht sot që flasin janë grupet e terrenit, të cilat në përbërje të tyre kanë ekspertë huaj, shqiptar, inxhinier, që japin situatën një panoramë të qartë të objekteve dhe situatës në terren. Ndërkohë zonja Sako, unë vi edhe nga Pallati i Sportit, ku është një situatë e rëndë, le të themi, njerëz që presin të marrin ndihmë ushqimore, por ka një kakofoni, ndoshta mungesë organizimi pasi ka radhë të gjata dhe nuk duket organizimi mirë atje. Njerëzit ankohen, thonë kemi që dje që kemi dorëzuar vërtetimin pra që jemi të dëmtuar dhe nuk marrin ushqime. Jemi shumë të organizuar, madje të koordinuar. Duhet ta dini që ka 3 ditë që është krijuar shtabi qendror i përqendruar në qytetin e Durrësit. Është një shtab ministror që drejtohet nga zoti Çuçi dhe kryetare është zonja Rovena Voda, zëvendësministre. Unë jam gjithë kohën në terren dhe koordinoj të gjitha veprimet në qytetin e Durrësit. Kur flasim për Pallatin e Sportit, janë ndihma të depozituara që erdhën në ditën e parë dhe kanë shkuar pikërisht në Pallatin e Sportit sepse rezerva e shtetit është e mbushur plot. Madje ndihma dhe tani që flasim vazhdojnë të vinë nga partnerët tanë ndërkombëtar dhe për efekt depozitimi janë kryesisht në Pallatin e Sportit dhe në shkollën Leonik Tomeo përveç sa po janë kthyer nga Leonik Tomeo. Ndërkohë në Pallatin e Sportit, të lutem. Aty janë një grup vullnetarësh për 50 vetash, të cilët po seleksionojnë sipas grup moshave ndihma që kanë ardhur në veshje për t'i transferuar në pikat e akomodimit. Ndaj do ju ftoja ju mediave që të bëni qartë qytetarëve dhe kryesisht qytetarëve abuzues, të cilët shkojnë në mënyrë abuzive, sporadike, në këto qendra që dinë që janë të depozituara veshje dhe ushqime. Të shkojnë në njësitë administrative, të regjistrohen si persona që kanë nevojë dhe mbasi të listohen si të tillë, shpërndarja do bëhet e organizuar. Kryesisht kjo shpërndarje do bëhet në pikat e akomodimit për njerëz të cilët nuk kanë banesa dhe nuk kanë mjete monetare aktualisht për të mbjetuar. Në fakt e kemi mësuar edhe këtë gjë që ka qytetarë të cilët shkojnë për të disatën herë pra për të marrë furnizime miell, por në Pallatin e Sportit ka vetëm miell, qumësht, ujë, më është thënë. Ndërkohë, a do të ketë një furnizim me gjëra me produkte të gatshme, le të themi, për t'u shpërndar banorëve sepse miellin edhe nuk kanë ku ta gatuajnë për sa kohë janë në terren të hapur. Siç u thash, pjesa që ka nevojë të imediate për të akomoduar është tashmë e akomoduar dhe i shqohet ushqim në pikat që kemi ne të akomodimit. Leonik Tomeo dhe palestra tjetër. Këta janë persona të rastësishëm që vendosin vetë të shkojnë dhe të kërkojnë ndihmë. Ju thash që kjo është një pikë e ndërmjetme, pra nuk është një pikë zyrtare, e cila mund të bëjë seleksionimin e mallrave apo e nevojave. Pika zyrtare është rezerva e shtetit, e cila në varësi të nevojave, që i referohet nga qendra e koordinimit nga Bashkia e Durrës, bën transferimin e nevojave në bazë. Pra, ju e përsëris dhe njerë qytetarët të ruajnë qetësinë, të mbështesin njëri tjetrin. Bashkia e Durrësit, bashkë me qeverinë qendrore, jemi të organizuar si kurrë më parë për ta menaxhuar sa më mirë. Duhet kuptojmë që jemi në emergjencë, është një situatë humanitare që po përpiqemi. Zonja Sako, kam edhe një pyetje, unë kam vizituar edhe rrethinat e Durrësit, le të themi, kam qenë në zonën e Ishmit, të cilët nuk kishin mundësi, as çadra nuk i ishte mundsuar para 2 netëve. Mund të flas. A u është dhënë çadra atyre ushqime, a ju janë dërguar këtyre familjeve? Pasi dhe ata ishin në gjendje të rëndë, kishin shtëpi të dëmtuara, madje të rënuara fare. Janë çuar çadra, krevat dhe dyshek sepse kanë qenë nevojat më të ngutshme për këtë zonë. Problemi që kemi pas me zonat rurale është sepse kanë dashur çadra individuale që të rinë pranë banesave të tyre për shumë arsye që vendosin njerëzit. Kam kontaktuar vetë me qindra banor, të cilët
i kemi siguruar dhe transportin për t'i transferuar në pikat e akomodimit dhe nuk kanë pranuar. Duhet ta kuptoni që janë njerëz janë shumë të lidhur me pronën e tyre dhe duan të rinë në ato pika, të cilat janë të rrezikshme momentalisht. Dhe ne kemi insistuar që duke mos i çuar çadrat, të mund t'i akomodojmë në pikat e akomodimit që kanë në Durrës dhe në plazh janë hotele. Ndoshta me të drejtë sepse kanë edhe baktit. Okej, pronat, po kanë edhe baktit. A është e mundur të ngrihet një kamping në një fshat i cili përmbledh disa fshatra të tjerë që janë afër? Aktualisht në Ishëm po përpiqemi të japim këto çadrat individuale, meqense banorët insistojnë. Kemi dhe kampe mbi 80 veta, por dhe në këto kushte e hezitojnë që këtë probleme kanë pas dhe me mansën, personat veçantë që i ka marrë në telefon, edhe pse marrin në telefon, jo duam të rrim këtu, pra arsye nga më të ndryshmet, pra janë ata që vendosin të rinë aty dhe duajnë që çdo gjë të shkojë në pikat e ku ata jetojnë. Pra, mendoni se është marrë në një farë mënyrë në dorë situata për të sistemuar njerëzit më parë? E keni situatën tashmë? Realisht situata është në dorë dhe këtë ja u them me bindje sepse jam pika e koordinimit për gjithë qytetin e Durrësit, që do të thotë akomodim për çdo individ që kërkon. Aktualisht sot mund të them që ka një procedurë që në varësi të banesës, kushteve të banesës, merr një vërtetim të njësitë administrative që është i tillë dhe çfarë nevojash ka dhe paraqitet për nevojën e vet në adresën e caktuar dhe merr shërbimin e caktuar. Mund ta dini që në katin e parë të bashkisë janë punonjës së bashkisë, të cilët marrin çdo nevojë e cila transferohet në pikën e koordinimit që kemi sipas nevojave, merr përgjigjen edhe kërkesa e çdo qytetari, çdo familjari. Zonja Sako, unë ju falenderoj dhe uroj që të kalojmë sa më shpejt nga kjo situatë. Unë falenderoj shumë dhe ju ftoj që t'i bëni jehon se si ta kalojmë të gjithë bashkë të situatë. Është situatë emergjente. Njerëzit kanë një frikë, duke mbështetur njëri tjetrin dhe duke qenë të bashkuar, do ta kalojmë shumë mirë. Faleminderit. Faleminderit. Almat, falenderoj për këtë bisedë me kryebashkiaken e Durrësit, zonjën Valbona Sako, ndërkohë vazhdon kryeministri Edi Rama të zhvillojë vizitën e tij në Bubq, duke takuar banorët, duke dëgjuar sigurisht dhe problemet dhe shqetësimet e tyre. Do të shkojmë tani në Shkozet. Atje është dëmtuar një mbikalim, është Sidorela Gjoni, gazetare jonë e cila pret për të na rrëfyer zhvillimet më të fundit atje. Po, Sidorela. Përshëndetje Monika, në fakt që prej ditës së martë kur ra edhe Tërmeti është rrethuar e gjithë mbikalimi i Shkozetit. Megjithatë, ditën e sotme është hequr ai rrethim dhe tani më është bërë funksional dhe ka automjete që pikërisht përdorin mbikalimin e Shkozetit. Duke marrë një urdhër nga ARSH-ja, janë autoritetet rrugore shqiptare, pra janë afruar punonjësit e duhur, të cilët pasi kanë bërë inspektimin, kanë vendosur të heqin shiritat që rrethonin këtë zonë, e mbi të gjitha të nisin punimet. Siç më kanë treguar, duke qenë se nuk u lejohet të prononcohen përpara kamerave, nga ajo që kanë biseduar, më kanë treguar se pjesët që janë krisur apo shkëputur nuk ndikojnë pra në funksionin që ka ky mbikalim, pasi kolonat kryesore janë ato që kanë pikën më kryesore për të lejuar funksionimin e këtij mbikalimi. Ajo që është e rëndësishme për të theksuar është se pjesët që janë shkëputur janë thjesht pjesë strukture që bëhen për të zbukuruar ndërtesën, për të zbukuruar pra këtë mbikalim dhe nuk kanë asnjë lloj funksioni sa i përket mbarvajtjes së tij dhe për këtë arsye ditën e sotme është marrë vendimi që të hiqen shiritat dhe pikërisht ky mbikalim të bëhet funksional. Ka shkaktuar pafundësisht trafik dhe kaos në këtë zonë që prej ditës së Tërmetit deri mëngjesin e sotëm. Megjithatë duket se pas inspektimit të bërë gjithçka është rikthyer normaliteti dhe tani më po realizojnë punimet e fundit për të hequr dhe ato copza që ndoshta mund të rrezikojnë jetën e qytetarëve në momentin që kalojnë me makina apo në këmbë rreth kësaj zone duke u shkëputur. Për këtë arsye janë këtu për të hequr ato copa në mënyrë që t'i largojnë sa më shpejt jetë e mundur dhe të mos lejojnë që ndoshta të shkëputen vetë dhe t'i japin një goditje ndonjë qytetari që kalon këtu pranë. Po, der zoti nuk ndodh kjo gjë. Okej, kjo është e gjitha këtu. Kjo është një lajm mirë që kanë nisur punimet dhe nuk demonstrohet ndonjë frikë apo pasiguri për mbikalimin në Shkozet. Duket që jeta ka vijuar normalisht e makinat qarkullojnë në mënyrë rutinë poshtë mbikalimit, apo jo? Po, kjo është e vërtet. Të gjitha makinat kalojnë në mënyrë rutinë dhe gjithçka është korrekte dhe është funksionale. Mirë, të falenderoj Sidorela për këtë raportim drejt për së drejti nga Shkozeti, ku prej Tërmetit ditës së martë është dëmtuar
ky mbikalim që ne po e shohim tani në kamera, duket se lajmi mirë është që kanë filluar punimet për të rregulluar pikërisht disa struktura të cilat nuk kanë rol shumë të rëndësishëm në sigurinë e saj. Do të shkojmë te Jetona Koçibelli, ajo ndodhet në kombinat. Të përshëndes Jetona, çfarë zhvillimesh kemi nga aty? Përshëndetje Monika, përshëndetje nga shumë pranë pallatit 150 këtu në kombinat, ku siç mund të shihet është vendosur shëriti i kuq, çka ndalon hyrje në këtë pallat. Më vonë do të bëhet edhe një ekspertizë më detajuar për të përcaktuar në rast se është rësisht i pabanueshëm apo jo. Këtu janë 15 familje dhe të gjitha janë larguar nga pallati. Unë kam pranë meje zotin Sokol, i cili njëkohësisht edhe Erion, më falni, është edhe përveç se banuesin dhe inxhinier ndërtimi me profesion apo jo. Pra mund të na flisni më me detaje rreth gjendjes që ka pësuar pallati. Atëherë që nga tërmeti i parë i datës 21 shtator, pallati numër 150 në rrugën Sokrat Mosko, që i përket njësisë administrative numër 6 në Tiranë, pati dëmtime të rënda si në suva dhe konstruktive. Për këto dëmtime konstruktive kemi një akt ekspertiv nga Instituti i Ndërtimit, për të cilin unë isha në dyshim, pasi në këta ekspertizë që unë kam në dorë, po që mund të na i tregoni? Konstruktiv është me mure mbajtës, me mur tulle, pra është ndërtuar me mur silikat, me tull silikat dhe plasaritjet janë vetëm në rifinitura. Dhe në mure mbajtës dhe ndarës, pra kemi vetëm dëmtim suvaj dhe jo strukturor. Kjo gjë neve na shqetësoi, pasi ne u drejtuam si në Bashkinë e Tiranës dhe në njësinë administrative, por nuk gjetëm në një përgjigje konkrete. Këtu në lagjen time ka pasur dhe dëmtime të parapeteve që nuk janë strukturor, por që kanë rënë nga kati 5 dhe kanë shkaktuar tmerr te banorët dhe aktualisht në një pallat ngjitur një parapet është rrëzuar dhe ka aksidentuar rënë një vajzë të re në momentin që po dilte nga tërmeti. Po çfarë presin tani? Nisur nga tërmeti datës 21, ne u drejtuam një studio private që merret me ndërtime dhe bën projekte për konstruktimin dhe riparimin e dëmeve që mund të ketë një godinë e shkatruar apo e deformuar, si e quajmë në gjuhën teknike. Dhe nga këto, përfaqësuesit e shoqërisë projektimit kanë bërë evidentimin e plasaritjeve që ka, të cilat në apartamentin numër 2, që është në katë 2, ka çarje vertikale në dysheme, e cila ka vazhduar dhe në katë 3, në katë 4 dhe në katë 5. Fatmirësisht, ne na tmerroi tërmeti i datës 26/11, duke pas parasysh problemet që kishte pallati, neve ishim 2 herë të traumatizuar. E unë për veten time mendoja se një tërmet të ngjashëm nga i pari, pra 5.3, 5.4, do i rezistonte, pasi dhe më mundoha me atë shpresë që do ishte i lehtë, pasi në orën 3 ra një tërmet, ne e ndjem. Po, por nuk u larguat. Nuk u larguam. Vetëm se tham s'do ketë më lëkundjet forta. Ndërkohë që tërmeti i dytë ishte, për mendimin tim, ishte shumë i rrezikshëm dhe për fat të mirë duhet i lutemi Zotit që jemi gjallë. Mbi të gjitha. Tani ne jemi duke pritur, kemi lënë dhe punën. Për momentin asnjë banues në pallat nuk banon aty. Kemi ndëjtur në makina, kemi ndëjtur 8 afërmit tan ku jemi sistemuar. Tani, ne përgojmë një akt ekspertim të sakt, pasi sot patëm dhe vizit nga kryeministri dhe nga kryetari i bashkisë, për të cilin unë kam rezervat e mia, pasi të vinë Instituti i Ndërtimit dhe të thotë nuk ka plasaritje strukturore në një pallat ku ato janë të evidente, është nuk e di çfarë të them, sepse unë kam kolega të personi që ka firmosur këtë akt ekspertim, por kam vërejtjet e mia. Duke u nisur nga ato plasaritje, neve u drejtuam pra studios private, e cila ka bërë dhe inspektimin dhe konstatimin dhe rrugët se si mund të arrijmë që kjo strukturë të qëndrojë në këmbë. Në qoftë se nuk qëndron atëherë, duhet shëmbur. Por në bazë të akte ekspertimit që ka bërë studioa, thotë dhe meqense në objektin, pjesë e këtij akti inspektimi uret se të gjitha plasaritjet janë plasaritje strukturore, pra jo plasaritje suvatimesh që ka thënë instituti. Pra janë të strukturës së pallatit. Duhet të vendosen struktura mbajtëse në objekt. Për vlerësimin e strukturës ekzistuese në muraturën e dëmtuar duhet të vlerësojmë këto skenare: kthimin në gjendje fillestare të strukturës, adaptimin e strukturës sipas standardeve europiane. Skenari i parë përfshin, për të arritur këtë duhet merren masa paraprake duke injektuar të gjitha plasaritjet me llaç special. Skenari i dytë përfshin hartimin e raportit detajuar gjeologjik,
artimin e studimit sismik, përcaktimin e karakteristikave të materialit të përdorur. Dua të theksoj se materiali përdorur, material lidhës është hiri i tecit. Pra nuk kemi një material lidhës, pra që kanë pallat e tjera që kanë me bazë çimendon dhe gërqelen dhe inertin. Jetona, po kush do ta bëj këtë rindërtim? Dhe vetë nga që ku jam bërë pjesë. Atëherë juve çfarë prisni? Kush mendoni që do ta bëj këtë rindërtim? Kujt ja kërkoni këtë rindërtim? Ja kërkoni bashkisë? Atëherë, unë dua që Instituti i Ndërtimit të vizitoj zonën, të bëj një pjesë, mos nuk i bën të gjitha, këto që sugjeron studia projektimit në fjalë, për të cilën ne kemi dhënë kontribute vullnetare të gjithë banorët e pallatit dhe ata kanë lënë, mund të themi, punët e tyre dhe na kanë dëgjuar, dua t'i falenderoj dhe të lutem, ky është një proces që ka bërë këtë ekspertët e fushës, përcaktojmë që ky ekspertim të jetë më i saktë, që nuk të ne jemi të qetë, të përcaktojnë metodat që duhet për të riparuar, pasi për mendimin tim unë nuk i lë as familjarët e mi. Vetëm një pyetje, sepse nuk duhet të hyjmë në aspekt teknik. Për aq kohë sa këto mund t'i bëjnë strukturat shtetërore, pse ju keni kërkuar ndihmën e një studioje private? Sepse në akt konstatimi i bërë nga Instituti i Ndërtimit ka thënë që nuk ka plasaritje strukturore. Dhe unë si inxhinier ndërtimi, duke ditur që ajo është plasaritje strukturore, nuk mund të rria i qetë. Dhe ndërkohë tani është vendosur shëriti pas tërmetit të dytë, çka do të thotë? Çfarë do të thotë që është i rrezikshëm për të. Jo, është i rrezikshëm, por ende nuk janë bërë verifikimet e duhura, teknikalitetet e duhura. Jetona duhet presi, është një proces që do ditë. Kërkoj të paktën që të merret seriozisht, sepse dëmet e shkaktuara nga 21 shtatori mund të ishin vetuar shumë mirë nëse qeveria dhe zoti Rama duhet ta marrë situatën në kontroll. Pra, për mendimin tim duhet të anulloj investimet 40 milion euro për unazën e madhe që është një super autostradë dhe të merret konkretisht që mos kemi më humbje jetë njerëzish për dëme për tërmete të tilla me magnitudë 5-6 të shkallës Richter. Po, për këtë mund të bëni një peticion dhe t'ja çoni zotit kryeministër. Është edhe një zonjë këtu e cila ishte tepër e shqetësuar dhe thjesht dua të transmetoj dhe tek ju shqetësimin e saj, Monik. Neve jemi shumë të shqetësuar sepse deri në shtator që ra Tërmeti ne shkum, siç e tha dhe djali përpara, shkum ki bashkia dhe as i gjë dhe tha shumë qartë. Neve jemi futur deri në zhyt, në borxhe dhe në kredi që s'kemi bukë të ham të jetojmë dhe bëm disi që të paktën të futë që mrena që të flenim. Dhe sot, para 3 ditësh, ra Tërmeti dhe jemi ku thret qameti dhe nuk shkojmë dot në shtëpi dhe s'kemi bukë të ham. Mbasa është turp me thonë, po nuk jetojmë dot në këtë pallat dhe mendojmë për të harë një co bukë dhe s'dim ku të futemi. Pse nuk shkojnë në qendrat që ka ngritur bashkia? Dhe kemi besim base bashkia e kombinatit nuk e ka raportuar deri ki bashkia e madhe e Tiranës se base neve nuk do ta leni në këtë gjendje këtë pallat 150. Ku po jetoni ju aktualisht? Unë po jetoj aktualisht për jashta ki vllai, megjithatë faleminderit dhe ato që na kanë afruar vendet për strehim, po unë me që kam një të afërt tim që e kam këne rreth rrotull, po shkoj atje. Dhe për aty jemi shumë i njohur dhe shumë faleminderit që ata na afrojnë një diçka. Por kemi besim dhe do a kthejmë kokën mrapër kine. Ne nuk kemi forcë e mundësi me e bë, se po të na kishte xhepit kishim, ne nuk vinim fare ke shteti dhe do hidhim vetë për jetën dhe për fëmijët tanë. Kaq kemi dhe nuk kemi përfundimisht projektin e ndërhyrjes. Nëse ka rrëfime tjera jetona dhe po ta përsëris një herë. Kam besim më të madh që bashkia e kombinatit nuk i ka çu ki bashkia e madhe se bashkia e madhe. Mirë, këto janë spekulime, ne nuk i dim, ne nuk i dim këto gjëra. Me besimin tuaj është e vështirë që të ecim. Kështu që shpresojmë ne kaq kishim mundësi të bënim, ta transmetonim zërin tuaj, kështu që ne kërkojmë nuk duhet ja hedhim fajin administratorëve të pallatit, pasi dhe kryetari i bashkisë pata një debat me të para pak orësh dhe tha nuk keni zgjedhur administratorin e pallatit. Ndërkohë, nëse nuk e zgjedhim ne, sepse pra nuk mund të bjem ndesh 15 familje, atëherë me taksat tona nuk mund të caktohet nga bashkia një administrator për të cilin ashtu siç paguajmë detyrimet për
infrastrukturën astrimore, taksën për infrastrukturën astrimore, që ne paguaj. Mirë, unë falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt nga zona ish kombinatit, në një bisedë që secili qytetar ka shqetësimin e tij dhe historia nuk i ngjan historisë, po e rëndësishme është që ata në dhimbjen e tyre kërkojnë qetësi, stre e të tjera si këto. Ndërkohë njoftohem që do të lidhem me Lezhën, është Klodian Zhivani aty që na pret për një bisedë me krye bashkiakun e qytetit. Klodian, përshëndes. Po, përshëndetje që për ditës së sotme edhe Bashkia e Lezhës është pjesë e zonave të emergjencave të shkaktuara pas tërmetit. Ne do të jemi me kryetarin e bashkisë zotin Perinderu për të na bërë një rezume rreth dëmeve të shkaktuara në këtë bashki. Zotin Dreu, si paraqitet gjendja në bashkinë tuaj? Gjendja është problematike edhe këtu. Ne kemi që ditën e parë që jemi marrë me gjithë verifikimet e nevojshme në terren, duke pas parasysh edhe denoncimet e njerëzve për rastet kur kanë qenë të dëmtuar. Kuptohet se në raport me situatën në Durrës dhe në Thuman, ku situata ishte tragjike, ne nuk e kishim këtë situatë dhe për pasojë kemi marrë me njëherë masat tona pa bë bujë, si themi. Dhe kemi ngrit 20 grupe verifikimi në terren. Dhe janë bërë paktën 1500 më shumë njoftime. Kemi bërë pothuajse rreth 1000 verifikime deri tani dhe kemi akomoduar 47 familje, por që kanë kërkuar strehim dhe kemi verifikuar se banesat e tyre janë të pabanueshme. Sa është numri i banesave dëmtuara? Numri i banesave dëmtuara është më i madh, i kalon 110. Vazhdojmë të verifikojmë, por disa familje janë akomoduar të afërmit dhe nuk e kanë pasur arsyeshëm të akomodohen në qendrat e akomodimit tonë tek Rafaelo në Shëngjin dhe në ambiente të tjera. Në fakt edhe vetë biznesi lezhian është sensibilizuar dhe ka dhënë mbështetjen e vet banorë të ndryshëm, edhe me ushqime, edhe me shtëpia, edhe me hoteleri, kanë qenë të gatshëm dhe ka qenë edhe një koordinim jashtëzakonisht i mirë edhe me ta. Unë kam marrë takim të mirëhershëm edhe me biznesin, edhe me OJF të ndryshme të cilat na kanë asistuar, ku mund të veçoj World Vision. Është me interes se cilat zona janë dëmtuara më shumë, cilat lagje të Lezhës? Qyteti ka më shumë dëmtim për momentin, është njësia Shënkoll që ka një dëmtim pas qytetit të serioz. Janë zona Ballëdrenit, kemi identifikuar problematik në Torovic, një problematik që e kam inspektuar vetë dje dhe vendosëm të evakuojmë rreth 17 familje të cilin të qendra jonë të Rafaelo dhe ka dhe njësit të tjera, zemën, gjitha njësit pothuajse janë të prekura. Pra ajo që është kryesore është që nuk ka ngelas dhe një vatër pa u identifikuar dhe gjitha grupet kanë pas inxhinier në përbërjen e vet. Ne kemi shfrytzuar edhe kapacitetet e institucioneve me inxhinier që i kemi nxjerrë në terren më një herë. Tani bëhet fjalë për disa pallate në Lezhë, të cilët janë në gjendje të rënduar. Për shembull, që këtu shikojmë një pallat aty të kryqëzimi, i cili për mendimin tim duhet shëmbet më herë, dhe ne kemi vurë shëritin. Janë edhe disa pallate të tjera, por presim një ekip më të specializuar për të verifikuar pallat për pallat dhe banesë për banesë dhe për të dhënë një konkluzion të qartë teknik sepse çfarë do bëhet me këtë pallat. Është apo nuk është i banueshëm. Prandaj të falenderoj. Mirë, Klodian, falenderoj dhe unë juve për bisedën që kryve me kryetarin e Bashkisë Lezhës, i cili bëri në një bisedë intervistë me ju vlerësimin e situatës, foli për banesat e dëmtuara, sigurisht dhe zonat e dëmtuara, si dhe masat që ka marrë për ta përballuar këtë situatë. Ne do të ndërpresim këtu së bashku komunikimin dhe do të vazhdoni me kolegen Genta Popa pas pak.